Në kuadër të aktiviteteve të Tetorit Rozë, muajit të ndërgjegjësimit dhe sensibilizimit kundër kancerit të gjirit, është organizuar një aktivitet i Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale me pjesëmarrjen e vetë ministres, grave që kanë fituar betejën me kancerin e gjirit, mjekëve ekspertë të fushës ndryshme. Djatë fjalës së saj Manastirliu ka dhënë lajmin e mirë, duke filluar nga data 1 nëntor, në kalendarin kompletar të vaksinimit do të përfshihet krye vaksinës human papilomavirusit, një vaksinë deri në 100% efektive kundër kancerit të qafës së mitrës, theksoi ministrja. Duke filluar nga data 1 nëntor, ne në Shqipëri për të parën herë përfshijmë në kalendarin ton kombëtar të vaksinimit vaksinën kundër human papilomavirusit. Një vaksinë e cila është deri në 100% efektive kundër kancerit të qafës së mitrës me vaksinën HPV, me vaksinën e rotavirusit që e kemi përfshirë tashmë prej 2019-s, ne mund themi që jemi në të njëjtin hap në gati në 100%, mos them në 100%, në kalendarin europian të vaksinimit. Ne kemi një fond të rimbursimit të barnave i cili planifikohet që edhe për vitin 2023 të rritet, duke shkuar në vlerën 11.4 miliard lek ose 114 milion euro për trajtimin e smundjeve kronike, duke filluar nga tumoret, tek smundjet kardiovaskulare, tek diabeti, tek hipertensioni, tek smundjet të neurodegenerative dhe të gjithë pra si paketë plot. Gjatë muajit tetor janë dhënë shumë mesazhe në grave që të kryejnë mamografinë dhe të kenë më shumë kujdes.